Një piesë e mirë e subjekteve që ushtrojnë aktivitetin në fushën e ndërtimit nuk garantojnë as kushtet më minimale të sigurisë në punë. Ky fakt shqetësues është konfirmuar dhe nga drejtoresha rajonale e inspektoriatit të punës në Durrës Silvana Maksuti, duke u ndalur në rastin më të fundit, ku një punëtor humbi jetën gjatë ditës së martë, pasi ra nga kati i 6 i një objekti ku po punonte. Maksuti tha se grupe inspektorësh po punojnë në teren, për evidentimin e të gjithë subjekteve që nuk respektojnë kushtet e sigurisë teknike në punë. Reagimi i inspektoriatit punës ishte i menjëhershëm. Menjëherë un kam dërguar dy inspektor, të cilët kanë qenë në vend ngjarje, kanë bërë fotot në vendin e ngjarjes. Më pas un kam pas kontakte me prokurorin dhe oficerin e policisë gjyqësore që po ndjekin çështjen. Normalisht në 9 inspektor që un kam në varësi, janë ngritur 4 grupe inspektimi, ndër të cilat 3 grupe janë me nga 2 inspektor dhe një grup është me 3 inspektor. Përveç këtyre kemi edhe një grup inspektimi, të cilët janë për rastet e aksidenteve dhe janë të gatshëm në çdo moment. Sipas të dhënave, mësohet se firmat e ndërtimit në qytetin bregdetar kanë numrin më të madh të personave që punojnë në të zezë. Ndaj për të minimizuar informalitetin, Maksuti paralajmëron masa ndëshkuese administrative për të gjitha subjektet që nuk respektojnë ligjin. Çdo akt inspektimi normal që ne ushtrojmë pranë subjekteve, fillimisht bëhet kontrolli fizik për gjendjen e punëtorëve në subjekt, më pas bëhet kontrolli i dokumentacionit duke nisur nga kontratat e punës, kartelat mjekësore, mbledhjet e këshillit të sigurisë, ambientet e ngrënjes, ambientet ndihmëse duke përfshirë këtu tualetet dhe dushet, sidomos në subjektet prodhuese. Ka një mosprëputhje midis informalitetit raportuar dhe informalitetit real. Detyra jonë kryesore është që të minimizojmë sa më shumë që është e mundur informalitetin. Nga kontrollet e ushtruara deri tani, rezulton se firmat e ndërtimit në qytetin bregdetar në më të shumtën e rasteve nuk plotësojnë kushtet e sigurisë teknike, pasi punëtorët nuk përdorin rripat e sigurimit gjatë orarit të punës, gropat e ashensorëve qëndrojnë të hapura dhe vinçierët nuk vendosin rripat e sigurisë, ku në jo pak raste aksidentet kanë qenë fatale.